flet edhe për një obligim ndërkombëtar të Kosovës, që flet edhe për një situatë të rëndësishme geopolitike në Kosovë, pas gjithë kësaj turistnie që s'do dorëzohet me një farë forme para një presioni të jashtëzakonshëm amerikano-evropian. Unë thash po do të ishte ti për naive në rrodh, por të besoja, kjo nuk është që ti thirrësh në rrugtimin tanë politikë, se kemi bërë si aktivist të lëvizë vetë vendosit duke përfshirë zotin Kurti në raport me Zajednicën. Pra kjo është për te i saj ato që e thami lajimi që është në fillimin e ti debati, që është te për e gërdiqme me këshyrë, me esfidu, me kësi loj propagande, me një... Opozita është duke sfiduar me propagande. Me një luft hibridet pa parë, kryeministin Kurti, për cilën pësën Kosova. Pra, në vend që ne tishim të gjithë bashku, ku nërza Zajednicës, pra kemi një luft të pa parë dhe risët, që është ashtë fillimet e saj, nëse një fëtaj a shpreja jo është më rëndësime, thonë, një luft e të gjithve kundër të gjithve. Pra, shajemi të pash një luft e të gjithve kundër kryeministit Kurti për Zajednicën. A është e vërtet kjo, zotit Zeka, apo krasniqë është ti pa drejt me opozitën? Shiko, Dardoni e para atë fletën që ja ka vjedhë Dardan Mulliçaj, të atë parullën atë. Jo. Dardoni ka shkullit Dardan. Jo, se asocimi me Mulliçaj... Jo, ja kene morë, që ta shkine mësu në rrë... Qaja fleta e rëtëkësve që kene rëtëllu në ndryshë. Mulliçaj ka dezertu edhe ka dezertu në mënyrën matë keqe në rutime vetë politikë. Po, tash du të themi diqka. Ma e mirë me andotën sante, qatë fletë, qatë parolë, te mundohemi a të reguve që Albin Kurtit. Ade, unë e te jemi një valjë. Unë jem kod gjithmonë në këtë studi. Në parë si të dy temi këndër Zajednicës. Bravo. Po, do me spjegu pse argotin matë madhë për Zajednicë ka bon Albin Kurti. Pse? Tash dhe unë e shtjeloj i qesë argumentet e mija. Argotin matë madhë, kjo është go nuk ko lidhje ti qka thu, a je asje, ka rëndësi të pihun, a ja kështru Zajednicës a jo. Asfaltin për me ardhën pushtet, Albin Kurtit ja kanë shtru qëto partit politike që sot po e kundërshtojnë. Si kur ato të mos këshin bo gabimet pa falshme për këtë vend, për këta qytetarë të këti vendi, Albin Kurti edhe 2000 vjetë si shorën pushtet. Ka ardhën pushtet tash me një fuqi shumë të madhe, por duke qenë refuzus për gjdo gjon, dhe duke mos të regu cila është alternativa e zgjidhjes, dhe duke orën pushtet me abuzime e premtime shumë të mdoja, s'ko dialog, s'ko negociota, pa në kërku folje, pa e bon këte, pa e bon këte, dhe kur fillimisht kena folje me ordin pushtet levizjes vetë vendusje, unë jem konë nga zerat e pakt, publik, duke bo analizë që kanë thonë, jo prioritet numër 7 i Albin Kurtit që do jetë dialogu, por kanë thonë do tjetë prioritet i të gjitha prioriteteve. Numër 1. Pse? Sepse dialogun e përcakton protokolli i Washingtonit dhe i Bruxellit. Jo i Albin Kurtit, jo i Vučićit. Një, e dyta, pse Albin Kurti gjatë krejt karrierës ti historike, nuk ka pranu, pa qoftë me debatu, që unë e ti po flasme. Për shamull, pedim të kalumen tonë historike, pedim që dy të dojna Kosovën, nështë anjoni të je ledhatu, tjetëri të je picku, po që dy të po e dojnë. Edhe dy të dojnë i Kurtin. Po edhe Kurti nuk ashtë për mu, Kurti nuk ashtë në njeri që anë të i punu kunder Kosovës, ose s'ke marsy për me urejt. Ne po folim për vizionin e ti politikë. Pse Albin Kurti dhe të tjertë, për shamull Sali Berisha e Ilir Meta, nuk lejun që në parlament, në studio televizive, me u diskutu edhe qështja e shkëmbimit të teritoreve. Pse u qujtë tradhti, pse u qujtë një ide e qmendur, një ide që nuk duhet diskutuat, pse nuk unë zërë harta këtu edhe me thonë o burra, a ma mirë ashtë të pranojmë Zajednicën, që ashtë kanceri i Republikës të Kosovës, ashtë vrasja shtetit Kosovës që se ka më boza Zajednica, apo t'ja dhëmë që t'je Leshakun, Leposavicin edhe Zubin Potokun, e ojmonit ngellet me neve,
e Trepsa le të ngelet me neve, e Krejt Mitrovica le të ngelet me neve. Pash, ku e ka pru Albin Kurti situatën? E ka këthy Kosovën, verivën e Kosovës, në gjendjen që ka qenë bas lufte, do me thonë, gjitha të pak institucione që funksionanin, do me thonë, gjykata, prokuroria, i kishëm një 600 policë, kë i mshoj me gumë traktorit me një gjest tërsisht foshnjor, me punën e targave. Okej. Okay. Qysh, okay. Argatin më të madh ja ka bërë zoti Kurti, okay, me veç analizën që e bëri. Jo, okay, për ta miratuar atë çfarë ju po e kritikoni, por okay sa për ta ndarë kohën, me që jemi sot në një termin kështu më të kallëzon, unë halo më shkurt përgjigje. Jo, unë e kuptoj dhe opinioni publik e din se ju e shmoni kohën televizive si një gazetar i rrezur dhe i moçëm që jeni. Aja ka bërë Argatin më të madh. E veç dishta thonë se Zajnica kom e kalu vetë çtose Dardoni na interesan me ndëgju, i thash, shënoj e dotën sonte, qysh ka kalu demarkacioni, kom e kalu Zajednica, me ose pa Albinin, ma në mirë në men. A mo kjo ka shumë rëndësi me apo pa Albinin. A? Ka shumë rëndësi me apo pa Albinin. Aja ka bërë Argatin ne, asociacionit Zoti Kurti me veprimet politike, si do mos duke qenë kryeministë. Ne fatkecish sot nuk jemi duke udhëhequr nga një kryeministër e modelit të aty në ish kryeministrave që kanë qenë luftetarë të mëdha politikanë dëpt. Pra jemi të udhëheq për një politikanit të mirë i cili nuk ka ra në asë një gërask, se si kanë ra ish kryeministrat tonë edhe ish qeverit në raport me Serbien. Mësë harëni se Argatin matë malë Serbijës, fatë këtë si ishtë kësha dash mërshun këtë debat se është e dhimshme, me i listu, ja kanë bo ata kur ja kanë fillu për i paku statisarit si kompromis, e duke në thonë që është kompromis i fundit, e duke vazhdu në decentralizim, e duke vazhdu në demarkim me Macedoninë, duke falë 2200 hektarë që sëtë spërmenet, pjesën e double date atje, që kemi përfundu duke kriju komunat serbe, Argatin matë madhe kanë bo ato ishë politike regjimit, sincerisht e regjimit, kur ka kriju listën serbe me Daçiqen, kur e ka bon Zajednicën, kur e ka bon ligjin për Prizrenin, kur e ka bon ligjin për kishën ortodoks atje, për Hoqën, dhe me thonë për kishën e për manastirin, edhe ata për cilt, kanë dolën protesta, kanë thonë nuk kemi falë tokë, malit zidhe i kanë falë. To janë kompromiset e dëmshme, këta njerë që ja kanë bërë Argatin matë ma Serbijës. Jo, është më rëndësime kërësim dëmina. Për një pjesë tyre pajtojtë dhe zeka. Po, qka është asociacioni tani që po flasim? Jo, për tash ku ti thua Argatin matë malë, ne jemi njerës që kemi, që e kundra e argumentimit është përgjeneshtrimi, por ne jemi njerës që e tujmë këtë venë, që kanë privatizu, që kanë shqit, që kanë prish lumej, që kanë bo gurthys, që kanë bo veteran pa qenë, që kanë bëhë dëshmorë, e kanë prish, e kanë kontaminu këtë teren politik, edhe normalisht i pajtuot. Unë isha një shumë ciklet, nëse njerën për këtyne dhe të bënd të kryeministri Kurti, kur nuk do të isha ullë të edhe flisja për ta. Edhe, që kam dohë tash me këta? Albini ka të regu, është opinioni jam, një qëtësi qysh në fillesat e sa, është një regullu me që më përdore të të rezistës fillimit të sekeqës. Edhe që ka ndodhi, i la gjithë këtë opozitën, duke përfshim edhe gazetarë, duke përfshim edhe media, për të munu me përbalt Albinin në lëlloj mënyra pa asë një gjonë. Ishte e para, jo ti s'pe ofron një plan, jo ti s'pe ofron një propozim, normalisht, kryeministri sot e boni një far efekti të ndezjes, edhe përmonot me kryu një diçka për një kaosi, për me kryu një momentum të ri, e që të këto gjash pika nësi i ledzën, se cilën gjerëm të saj, edhe gjykon pa emocion politik, janë një jo e madhe që s'ka lë Zajednica. Zajednica mundet me kalu, po me kryeministrin Kurti asniherë. Jeni sigur për të? Për këtë jam shumë sigur. Vëni bast për këtë qështje? Unë e kuptoj që kur
Unë e kuptoj, jo, absolutisht. Ka nështëta me prej që ka hinë në qeveri se kanë taku asë njëherë. Jo, jo, po edhe këtë të thëmë të. Dushime kanë që e kalonë, po pak. Unë e kuptoj që na kemi dalë prej një farsitate post festum të luftës, kur kryeministrat tonë kanë ardhë me premtime që s'kanë me bo kompromise dhe kanë bo kompromise në shërbim të qytetarë, në shërbim të qytetarëve pa i vetë qytetarët. Është e jonja që qytetarë, ta kemë një kryeministër që i rinë për balë fjallës vetë dhënë, pra kryeministri Kurti, unë si Dardanë, edhe plëtë shokët me, e kemi votu pikrish për mu ka qenë puna parë mësë më boza Ednica. Nëse Albin Kurti e boza Ednicën, si do da quanit? Ti venit dhe të janë gjesim drynin. Une kam... Pra se ma nuk ka... Nuk ka ma vlerë politika në këtë venit. Une kom votu Albin Kurtin duke me ndu... Nuk është... E ke votuar edhe ti? Pret, po. E kjo e dendë. Ta se pas kam ditur që e ke votuar që të qenë ka lajmë. Dhe gjë, jo, lajmë dardonit pak të në dendë se e kam mikë familjarë. Dardonit e dendë që opozit matë madhe se unë në parlament e në media... Qeverive të kalu me asë një njëri që jetës në dykomë si ka bërë. Ki drejt, nuk është debati me muë e me ty. Exakt. Nuk është debati për opinioni. E, kushtrimi dhe mi kalëzu diçka. E, unë nuk e kam mbështetë Albinin në politiken e ti tjashtme. Asë njëherë, asë në pozit e asë kuran pozit. Po unë kam mendu dhe kam shpresu e në maksimum që kur vjen Albin Kurti në pushtet, fillon me e ndërtu temelin e shtetit. Cili është temeli shtetit? Me e kriju, për shambull, një regulator në sistemin e arsimit, të shëndecis edhe të drejtsis. Unë e kam mendu që kur vjen Albin Kurti, nuk kimo dëbajsh me prokuror të kategorist Aleksandr Lumezit. E me plët të tjerë, sepse shukët e mi, edhe shukët e... Pajtona, më kjo është një debat i mbranshëm, për cilë me lorë kam shumë për të thonë. Vecë të qaj mendimin dhe në pikë, shukët e mi dhe shukët e tu të kalumë, i kemi kritiku për politike në shantajit një, i kemi kritiku se ata i kanë zilë për shamull shefat e akujis, drejtor të policis, me punu privatisht për ata jo për shtetë, të njëtë në gjohë në gjdo institucion, në gjdo bordë, e ka bon Albin Kurti. Jo, spajtona. E ka rru kritikën, e ka që shefin e akujis, e ka zilë. Ja, dhe gjohë. A bu këpëtën, pavërësisht se këtë djolli që ashtë ushtru si policis, ashtë një djollë brillant. Milajem, dhe gjohë. A në politik tjashtme, visë ta përthundaj, në politik tjashtme, ma e mirë men, politik tjashtme, Albin Kurti në rrasë se nuk e ban za Ednicën, ma e mirë në menë, ka më shku të shpija, edhe shumë shpejt. E të ashti edhe sante... Nëse këtu u këthujem tem përsëri. Jo, është më rëndësi me thonë që... Kjo është një pikë me shumë rëndësi. E kam thonë nuk është më rëndësi me përsëri, të din opinioni sëtë në kryet e FSK, se kam thonë shumë herë, sëtë në kryet e ushtërijës Kosovës, në forësat e sigurisë Kosovës e ki një pinjell të familjes jashari. Pra, përderi sa shokët e tonë kanë qeveris... Kush e ka bo? Jo, bre, ka bo kryeministri. Pasha besën vesë Rahman Rama. Po, në nuk di fush tjetër. Edhe 2000 vjetë se shbo... E dyta, në kriki një familje të dëshmorit, e treta në... Se këshbo që ke presidente. Në kreo në policie se ushtru se kemi një djallë për cilin e një... Fenomenal. Nuk pëlshona. Albin Kurti... Filoj argumentimin Dardan të kjo pjesa e fundit e zekës tët, nëse se bon të shkon të shpia, pra me një varvorme ose dërhiqet, o shkarkohet o në një varvorme nuk do të jetë kryeministë. A beson i kështu? Albin Kurti mundë të ketë fatin e Ismail Qemalit, fatin politik, mundë të ketë fatin politik të Asad Prishtines. Ismail Qemali, kjo se ka shpol pavarësin, ta ka shpol ashime. Jo, fatin politik si kryeministër, jo. E cilën fatë ka posë Ismail Qemali që mund të ketë kërë? Fatin politik për cilat për rezistencën e ti. Për rezistencën... Jo, Allah, asë në Dardoni si në heqë fatlonë. Dëgjova të ashtë të e përkomitet. Veç kalëmë të anë në debatime. Trekoj që asë në ti si jemi fatlonë heqë. Mësa Ismail Qemali. Një debat se njerëzit e kanë shu një farë bindje që me Milaimi nuk diskutohet. Pro, po një debat... Jo, me bashkë me Milaimi në diskutohet. Në kam knatësien. Po, po du me thonë që Albin Kurti mundet me pas fatin historik e politik të Ismail Qemalit.
Për arsye se mas shpallës pavarësies e dim rrugtimin e ti politik edhe qka e ka prit, mundet me pos fatin e jetë gjatësie si kryeministër edhe të Hasan Prishtinës, edhe të kryeministrave qirë trilindazve ton, po fatin e atyne argatve. Kujt argatve? Argatve të cilë ton kam protestu. Kush janë argatët? Ata që kanë boza etnicën, e që mu po vjen kecës, po du me dhonë këtë mesaj, po po beja, për arsye se kjo opozit nuk po reflektojnë, nuk është kënë adresim me Milaimin, ta ti isi i sargati Serbis, që unë kom protestu, Albin Kurti nuk dhe ta ketë këtë fakt. Nëse dënë me nënshkru Albin Kurti za etnicën, pro dhe ta ketë fatin që se aktivist, që një njeri që për ditëve të para kam sakrifiku marë levizave të vendosën për shtetë, që që kom pasë tonë za etnica s'ka lënë, që që më dalë mi disheshit isi i sargati Serbis, nesër dhe dalë me thonë... Po kjo është e rëndë, e rëndë, zë dhe krasni që ti duat. Po është e rëndë ti thua ti si i sargati i Serbis... Po absolutisht, po që ka menove? Po Kosova, zë dhe krasni që Kosova nuk është bërë vetëm nga vullneti, sakrifica dhe lufta e Shqiptarë. Është bërë me një partneritet me shtetë bashkurat Amerikës, me bashkimin e Europian. Ata cilët janë duke insistuar, ta një që në gjesi me etiketa njëzë nuk është në regu. Njerë që se dojnë vetë mbrellën e Amerikës. Po vetëm njerëz që nuk jetojnë në realitetin njerëz, në vendin e vet, ka probleme serioze. Dhe gjën njerëz cilë të larsojnë poqën, e strukën prej frike, e mi mësu. Serb, Akademia Serbe, kur ka thonë që dija ma madhës gjotë 3 dit, e ka posë fjallin për shqiptarë. Se na arrojmë 3 dit, na i relativizojmë argumentet edhe faktet. Do me thonë, logarit në sot, vend si me fullë, qovë për ligjën e pagav, qovë se kjo rini i penaik, qovë se kjo ven nuk përshvillohet, nasë të jemi të vujtë pasojat aty në argatve, për cilët sëtë nuk reflektojt. A janë argat në ato fjallë? Po nuk është nuk se kam dëshirë, mi thonë, po janë shfa. Po ju po e thoni, ju po e thoni. Po cilin njeri që ka pak karakter politik e din histori në poplit vete në nënshkru në zajednicën? Shika. Nuk. A di që i vjen kjo?